Zonja dhe zotri, përshëndetje, jemi në këtë weekend dhe ne flasim për basketbolin shqiptar, për botën e topit portokalli. Ka qenë ndeshje në Aslan Rusi, ku ekipi ynë kombëtar ka humbur ndeshjen e dytë në shtëpi. Ishte ndeshje përballë Malit Zi me rezultatin 73-113. Natyrisht fillimi ishte i mirë, por diferencat midis tyre dy ekipeve janë të mëdha. Unë kam thritur sot në studio trajnerin e ekipit kombëtar, zotin Antonis Constantinides. Hi coach, welcome to Ora News. Thank you very much and thanks about the invitation. Thot faleminderit për ftesën. Kapiteni i ekipit tonë kombëtar Gerti Shima, përshëndetje Gerti. Batut, nuk ja dolëm? Po mundohemi, të bëjmë më të mirën. Por dhe specialistin e basketbollit Ilir Taflaj, cili është në Ora News, ka ardhur tjera për të analizuar këtë ndeshje, diferencat midis basketbollit, shkollës, le të themi, jugoslave të basketbollit, por edhe shkollës shqiptare. Përshëndetje edhe një herë tjetër. Fillimisht do doja që të ndiqnim insertin lidhur me ndeshjen pra të dy ekipeve Shqipërisë dhe Malit Zi, ndeshje fituar nga miqt me diferencë. Shikojmë insertin, lutem. Kombëtarja e basketbollit ka humbur në shtëpi në Pallatin e Sportit Aslan Rusi në Tiranë, përballë Malit Zi me rezultatin 73-113. Ky ishte takimi i dytë për kuqezitë e topit portokalli për llogaritë eliminatoreve të kampionatit evropian. Takimi i parë humb transfert me Gjergjin. Ndeshja nisi mirë për ta, në të cilët kryesuan deri në 9-5, por më pas malezezët treguan forcën e tyre, duke kryesuar 15-33 dhe para pushimit e çuan diferencën më thellë në 32-73. Këto shifra treguan qartë që kjo ndeshje ishte praktikisht e mbyllur. Më pas ekipi i trajnerit Constantinides bëri shumë zëvendësime dhe loja ishte më e mirë 20 minutat e dyta. Në këtë fraksion loje u dallua amerikani naturalizuar Brodas, i cili shënoi pozicione ndryshme. Ai ishte pikëshënuesi më i mirë i ekipit shqiptar me 26 pikë. I ndjekur nga kapiteni Shima me 10 pikë, po me 10 pikë nga Ysenagolli. Por ekipi mik i drejtuar nga trajneri i mirënjohur Bodan Tanjevic bën disa ndrime dhe fut në lojë disa lojtar të tjerë. Gjithçka ngeli e njëjtë. Malizi kishte basketbollistë të cilët luanin në Euroleague, por dhe Nikola Vučević, i cili aktivizohet në NBA. Përfundimisht fitojnë më të mirët me diferencë madhe. Gjithsesi kombëtarja jon ka një gjë pozitive dhe shpresonte elementi i ri që është në ekip. Këtu mund të shpresojmë, por natyrisht duhet bërë një punë e madhe. Një punë e madhe për të mbushur ndekun midis basketbollit ton dhe basketbollit evropian. Did you expect that score, coach? E prisit të rezultat, e pyes trajner? If we want to be honest, we know from the time when we have the draw and we belong in this group with teams like Montenegro and Georgia, we will know everybody how difficult are the situation for us. Unë e di që në këtë grup diferencat janë të mëdha, e dinim që kur u hodh shorti, sepse janë skuadrat nivelit mirë. And because we have to be honest opposite of ourselves, as Albanian basketball, as a national team, as Albanian Federation. In this moment, for many reasons, the distance we have, especially from countries like Georgia and like Montenegro, are huge. Diferencat midis dy vendeve si Gjergjia dhe Malizi janë të mëdha ende. This is we know from the beginning. And from the time when we decide to make one new beginning after 3-4 years, when the national team didn't give any official game. And for me, it was very, very big problem, this thing, for 4 years to stay without official game. Ky është një fillim i ri, sepse skuadra nuk ka luajtur 3-4 vjet dhe ky është një problem jashtëzakonisht i madh për mua. We decide to start step by step to build again the national team, especially with younger players, if we want to have a future, good future, or better future, let's say. Menduam që të ndërtojmë diçka me lojtarët e ri, që ta nisim hap pas hapi. Of course, also we have to be honest for another one thing. If some other players who didn't came in this moment in the national team, with better experience, with a better picture from their championship who play, especially
some players in Italy or other in Turkey, sure will be much better than us. Nëse do ishte disa lojtarë cilët luajnë kampionate të rëndësishme, si në Itali, do të kishim një tjetër imazh për ekipin kombëtar, një tjetër performancë. But from the time when, for their reason, they didn't want to come to play, we have to respect, of course. And we have opposite of us one situation who make more difficult our mission. What I mean, the 70% of the national team in this moment is from players who play is from the domestic league here in Albania. Ne duhet merrim një vendim, me që ata nuk erdhën, e respektojmë mendimin e lojtarëve, por 70% e këtyre lojtarëve luajnë kampionatin shqiptar. And this is make our mission also more difficult because unfortunately the level in this moment in Albania Championship is very, very weak. Very, very weak, and there isn't any kind of compares with the other championship. Edhe kjo e ndalikon situatën sepse niveli i kampionatit shqiptar është shumë i dobët dhe ndeshjet natyrisht janë të vështira. What means this? Çfarë do thotë kjo? Means not professional basketball player, no professional coaches, very weak and not enough preparation in every day in the clubs. This is what I saw and make me very, very disappointed. I saw the clubs don't have, most of them, academies who can produce young players. And it's not by luck, we saw in the result of our youth national teams, under 16, under 18, under 20, to don't have good results. Unë shikoj thotë që kampionati prodhon jo basketbollist profesionist, jo trajner profesionist dhe më keq është dhe akademia. Këta e pasqyruan në ndeshjet, cilët ishin ekipet e ndryshme shqiptare që morën pjesë në aktivitetet të rinjve U16, 18, 20. If we want as Albanian basketball to improve, they have to understand everybody have to help. It's not about what is the opinion of Constantinides. Constantinides next year have to be somewhere else, somebody else come coach here, let's say. But if we don't see exactly where is the problem, we can improve as Albanian basketball. Ne duhet të shikojmë fillimisht që të gjejmë problemin. Ku është problemi i madh i basketbollit shqiptar dhe nëse e gjejmë këtë mirë, sepse unë këtë vit do jem këtu, vitën tjetër nuk do jem këtu, do vi një Konstantinid tjetër në ekip. Po e më e rëndësishme është të gjejmë problemin se ku është ky problem. Okej, kapten Gerti, cilit ishin problemet që ne sot shpresonit kishim një tjetër performancë, por diferenca u tregua ishte e madhe. Çfarë nuk funksionoi? Ja, ne lojtarët vetë, domethënë, ishin koshient me kë kishin përballë, po flasim për ekipin e Malit Zi. Dihet që është vetëm lojtarët që janë në ekipin e Malit Zi kanë një buxhet domethënë që është i frikshëm për sportin shqiptar, jo për basketbollin, me rreth 20-25 milionë euro, dhe kështu që nga ky moment bëhet diferenca. Federata malazeze ka këtë buxhet. Lojtarët. Kontratat e tyre. Sepse ka lojtarë që janë edhe nga 45 për 3 vite, të cilët luajnë në NBA. Po, edhe kështu që po flasim vetëm për një sezon. Vučević. Po, ai është një nga qendrat 45 milionë euro për dollar për 3 vite. Për 3 vite. Ai është plus bonuset. Plus bonuset, i lëm bonuset. Edhe kështu që po flasim domethënë Malit Zi që është një shkollë e Evropës, siç ka qenë edhe ku ka qenë Bashkëbi Malit Zi, edhe kështu që nuk mund të presësh domethënë ndonjë rezultat në këto ndeshje. Pse? Sepse nuk mund të mësosh apo të improvizosh diçka brenda 4 javë. 4 javë e gjys. 5 javë që kemi ne të grumbullum. Ne vim, shumica e lojtarëve vinë nga një pushim rreth 4 muaj, që ku është përfundu kampionati, domethënë, nga një kampionat që gjithsej ka 25 apo 30 ndeshje, me 6 ekipe, në arenën ndërkombëtare asnjë nga këto lojtarë përveç kombëtares nuk ka. Kjo është domethënë shumë domethënëse, sepse me kë do përballesh. Vjen puna tash me kombëtaren.
Edhe kështu që për mu dhe më thënë, si që tha dhe trajneri, edhe kam shpreh edhe në media, dhe më thënë për mu ky sezon i kombëtarës, dhe më thënë duhet jetë një fillim. Me jetë në aspektin personal, ishe i kënaqur nga kjo ndeshje me 10 pikë kapiteni? Tash e mira s'ka asnjëherë fund, dhe më thënë, po që për mu kjo ishe një ndeshje e mirë, e zhvilluar e kombëtarës shqiptare, dhe më thënë që të arrish të, po flasë për aspektin e sulmit, të arrish të bësh 73 pika, apo 71 sa mbërë loja. Dhe më thënë, kundra Malit Zi për mu është sukses. Duke pas parashtysh për bërjen që kemi. Po dhe të pësosh 113 kur mentaliteti ishte që të paktën do bëjmë shumë lojë mbrojtëse, ka pashon. Defensive style, but 113. You know, the ironic is, until now, I make a good career and good result from the defense, and not from the offense. E pyes për mbrojtjen që u trumpetua me të madhe që do bëjmë mbrojtje të mëdha, por kemi pësuar sot 113 pikë. Okay, I think the way of our game defensively, like, now this is more specific about the basketball. I have the opinion we hurt ourselves without this score to be the reality of our effort, of our energy we have in the game. It's something we have to see with our players, with the guys. Because sure we don't have a chance if we continue like that defensively. Unë zakonisht kam për karrierë me mbrojtje të fortë të ngjeshur, por ironikisht sot rezultati ishte shumë pikë pësuar në mbrojtje dhe ne duhet shikojmë me lojtarët mblidhemi dhe të flasim pikërisht për këtë. It's about the level, this thing. We speak about, we have opposite of us, players from EuroLeague and from NBA, and the most of our players in this moment is from the Albania Championship either, and Gerti, who came from the Kosovo League, who played Balkan League, FIBA Euro Cup, who is higher level than Albania. It's difficult for him also. Është e vështirë, thot, për lojtarët që vijnë nga kampionati shqiptar, dhe edhe për Gertin, thot, që vijnë nga kampionati kosovar, që luan përballë lojtarë me kaq nivel. That's why if you see and from the friendly games and this selection have a lot of young players. In this moment we are not ready to fight for qualification in Eurobasket. Ne në këtë moment nuk jemi gati që të kualifikojmë, që të përballemi me këto eliminatore në kampionatin evropian. And if somebody believes this thing, this means it's out of the reality. Qofse dikush e mendon diçka të tillë, kjo do të thotë që ai njeri ose ai person është jashtë realitetit. Our main target in this moment, in the senior national team, we give time as more as we can to the youngest player, like Shestani, like Taflaj, let's say, like Dusha, like Tobali, and we have Giseli who didn't play yet. So we have to be more ready for the next 3-4 years. Disa lojtarë të rinj, cilët premtojnë për të ardhmen. I remember an interview before. You said when we play opposite to these teams, we are making difficult life to the opposition. Exactly. But I don't think you did it today. E pyes zotin Konstantinidis, sepse në një intervjist më parë kishte thënë që do ja bëjmë jetën e vështirë kundërshtarëve, të paktën Aslan Rusi në Tiranë, por s'ndodhi kjo. This is totally true. This is our main target every game. But from the what you said and what you have to, when you go in the court, especially with this player, is much is very, very difficult. I can't say I have problem from my players. My players, whatever, I have to tell you something. I put them in one situation in the last 1.5 months who never working like that. Never, most of them first time working like that. Janë dy realitete ndryshme deklaratat me atë që është në fushën e lojës, por një muaj lojtarët e mi kanë punuar aq fort sa s'kan punuar ndonjëherë, është vërtet? Unë jam i mësuar, se kam pas edhe në Prishtinë. Okej. Zoti Taflaj, si e pe gjithë të ndeshje, panoramën e kësaj ndeshje? Në fakt, u prit, filloi mirë, me entuziazëm, ne kryesuam dhe 9-5, u duk sikur mund të bënim diçka më pozitive. Aty dhe pikërisht mes 5 minutave u pallë problemet tona. Ishte një ndeshje që për mendimin tim e humbe në dy aspekte. E para ishin tokët e humbur,
sepse ato nga topat tonë të humër, ba me pa statistikën në vëmendje kanë shënu plot 41 pikë. Dhe e dyta është diferenca në rebound, në topat tabel. Vetëm në marrën nga topat tabel, ato edhe niset nga marrët në topat tabel, ata kanë shënu 37 pikë. Dhe më thënë, 41 pikë, kur e shese diferenca rezultatet përfundimtar është 40 pikë, dhe ti ke vetëm nga topat e humur, ke marrë, kundërshtuar 41 pikë, kjo e flet krejt panoramën e kësaj neshje. Është krejt e qartë për gjerë se cilat janë arsyet pse humbën neshje. Unë mendoj që ekipi është për tu përgëzu, për arsye se nga pikpamja... Për të gëzu që humbën me 40 pikë? Jo. Nuk absolutisht jo për të përgëzu që humbën, përkundazi. Sepse shumë njerëz thonë që domethënë humbja është diferencë, është... Nuk e di, masaj nuk e njohin mirë basketbollin, masaj nuk e njohin në realitet, nuk e di që ata lujtojnë. Nuk e njohin mirë basketbollin, po ka gjana që vetëm kush e njeh mirë basketbollin më lezes mundet me ditë. Po ju, po ta sqaroj unë jam ose më jep 5 minuta mundem me ta bëj. Po jo, po dakord. Prandaj kam filluar në studio sepse jeton në Malezi, e njeh basketbollin e Malezi, je presidenti i ekipit Malezi, dhe prandaj kam ftuar në studio. Unë jam presidenti i ekipit Tulqinit Malezi, është e vërtetë. Po, dakord. Shqiptar. Merr pjesë në kampionatin Malezi. Merr pjesë në kampionatin dhe është një ndër 4 ekipet më të mira aktualisht, një ndër 4 ekipet pjesëmarrëse në play-offin e kaluar. Problemi është këtu. Në këtë moment Malezi ka mbledh kerejt ekipin e tij më të mirë që ka në dispozicion. Me përjashtim të Nikola Peković që ka një dëmtim të themër, gjithë tjerët janë në kundërshtim me vitet tjera që kanë pas probleme. Për shembull, Nikola Vučević eliminatorët e kaluara nuk ishte për arsye të problemeve që kishte me trajnerin e kaluar. Tanjevici është një trajner i planit psikologjik përveç tjerave dhe ka krijuar një atmosferë shumë mirë. Karrierë shumë e madhe. Karrierë shumë e madhe. Me Italinë, me Italinë dhe ekipet kombëtare me radhë në Turqi me radhë. Ka një karrierë shumë pozitive dhe është shumë i aftë për t'i mbledhur këto resursa në favor të ekipit të Malezi. Po të them një diçka, siç e tha dhe Gerti më parë. Bami marr në analizë ekipin që ka në dispozicion Antonis edhe ekipin që ka në dispozicion Constantinides, diferenca është nata me ditën. Praktikisht, ka një ekip kur i merr me radhë. Lojtar që lozin në NBA. Një në lojtarët më të mirë në Evropë, Dublević, që lot me Valencien, vendi i parë, vendi i dytë, kupat e Evropës e me radhë në qatin e basketbollit evropian. Pastaj ke nosha numri 8 atë djalin e ri që e pat është Dino Radonjić, është kaluit me djalin tëm në Metrit, është lot me Realin e Madridit. Po, lot me Realin e Madridit. Valencia. Nikolić këtë vit ka shku me Bilbao. Dublević që thame është me Valencien. Si ka mundësi 600.000 veta dhe nxjerrin kaq? Ne 3 milion njerëz nuk mund të nxjerrim lojtarë të tillë. Po ta Gerti më ndihmot, Gerti tani 600.000 metra. Small country. Kjo është shumë e thjeshtë për ta kam një rast me të sqaruar në lidhje fiks me një nga këto lojtarë që sepse malazezët bëjnë sport, waterpolo, volleyball, basketball, futboll, janë 600.000 veta, si arrin, mbase bëjnë 2-3 sporte. Po jo, do të fal për e di çfarë është problemi? Problemi është që nuk mund të bësh një ekip me 1 orë gjysmë stërvitje në ditë, jo të bësh një kombëtare. Se prodhimi i gjithë vitit, domethënë ajo stërvitja që gjysma e lojtarëve shkojnë para dite në punë, mas dite vinë stërvitje, 1, 2, 3 ditë, edhe të vish tash të lush me lojtarë që i heqin çdo gjë nga jeta e tyre, dhe fokusohen vetëm te sporti. Po t'i shohësh këto lojtarë që janë këtu, shumica atyre akoma s'kan marrë shkollën. Pse? Sepse ka një strategji të atyre që kur i vjen diçkaje ato e bëjnë, kurse ne i vejmë diçkaje, si për shembull këtë vit, se ka ndodhur në dom, këtë vit, nëse unë kam shpjeguar më parë, nëse kjo punë nuk vazhdon me trajnerin apo me dikë tjetër, nëse kjo frymë e re që është fut nuk vazhdon, do jemi po në njëjta situatë. Yes, coach. We are talking about because it's a little bit difficult in Albania. It's difficult
and because I start to understand a little Albania, you speak in Montenegro, one small country. A small country, so yes, many talents. I have to give you another one better example, like Iceland, who is smaller than Montenegro, and in football and in basketball, they are on Euro and Eurobasket. Mund t'japim në shembull tjetër se është Islanda më e vogël se Malezi, edhe në futboll dhe në basketball dhe kanë nxjerrë kaq shumë talent. Why? For me, in sports, either is football, either in basketball, either I don't know what else is. It's not about if you are big or small country. It's how you working. Nuk ka rëndësi në sport se sa vendi madh je ose vendi vogël je. Puna është si punon, si stërvitesh. First of all, we start because our country, this is what interesting, Albania. First of all, we don't have the right condition and services in the courts, in the basketball courts. Yeah. It's unacceptable. Let's say either, and in this court we play today, who is our biggest court, to put people there to play basketball, or in these locker rooms. Okay? The coaches are a problem. The courts, the basketball courts, the stadiums. The stadium, infrastructure. Është pa pranueshme të luash në infrastrukturë tillë basketball. Because you told me before the coaches is problem. No, it's not problem. I will explain you what is about the coaches. Okay? Second, I go to watch the final. Është problemi kryesor. The final of the cup in which town it was? Is Kotra. When I saw in this court also who played last year. Also, no locker rooms, the condition, we have to give more quality. Tregon problemin e basketbollit në Pallatën e Sportit në Shkodër. From the other side, the coaches who work in here, because the national coach and the national teams is 1 month, 1.5 months from the 12 months. What happened in the other 11 months? How they working, the players, or the other period? Me trajnerët e kombëtarëve mund të punosh 1 muaj, por 11 muajt e tjerë që të punosh me trajnerët e tjerë. The coaches have to educate every day the basketball change. They have to inform. If they stay only inside of Albania, let's say, and this is, I said, and to Mr. President, to Mr. Ponari, they have to help and the coaches to educate. First of all, the coaches, they don't have, how I said, information. Not information. To be one team, they go to federation, we want this. Okej, nuk kanë shoqatën e tyre trajnerët që të bashkohen të gjithë bashkë, shkojnë në federat, bëjnë kërkesat e tyre se çfarë kërkojnë. Also, the players, in the morning, they working 8 hours, 7 hours, and in the afternoon, okay, they have to go in the practice. I will tell you what is the difference between, let's say, one player who play in Albania, who's an Angoli from Vukcevic who play in Orlando Magic. The difference is not the Baskimi who's an Angoli with Orlando Magic. The difference between Vukcevic and who's an Angoli, I will tell you what is. Vukcevic make 100 or 200 shots per day, and who's an Angoli maybe don't make in the morning. Diferencat midis Hysén Angollit dhe lojtarët që luan në NBA. Këto janë diferencat se sa punojnë dhe ku luajnë. That's why in the last press conference when we give it, I said to the journalists, I don't want to listen something bad or you write something bad about my players who is here, because my players who is here is the last, they are the last who have this possibility about this position who is now Albanian basketball. Okej, nuk do të gjej diçka të keqe për lojtarët sepse ata janë fundit që kanë përgjegjësinë për sa i përket basketbollit shqiptar. What about you, coach? Why you took this team with too many problems? I will tell you. First of all, before I will explain this thing. Okay. Because some people ask me and send messages and say, all right, you know the problem. Why you took the team? I will explain you. E pyes zotin Konstantinidi sepse humbja është humbje, dakord, po ju vetë e dini gjithë këto problemet basketbollit shqiptar, e keni marrë përsipër këtë skuadër dhe më thotë që do t'i sqaroj. First of all, I have to tell you the biggest problem I have with my team in this moment is to make the players to believe in themselves. I make one investigation because in my job I never make something by luck. This team have to win
in the last 7 years. They didn't have to win in the last 7 years, the national team of Albania basketball. Unë dua që kjo skuadër të injektoj besimin, optimizmin, që të mësoj që të fitoj, sepse në 7 vitet e fundit nuk ka fituar. And in the last 15 years, we have to show as a national team of Albania 3 wins. 3 wins in 15 years. Edhe në 15 vite, skuadra kombëtare shqiptare e basketbollit ka pasur vetëm 3 fitore. Gjitha këto ne do t'i themi, do t'i analizojmë pjesën e dytë. We go for a break now. Okay. Shkojmë për reklama. Jemi në pjesën e dytë të emisionit, flasim për basketbollin, flasim për ndeshjet e rëndësishme të ekipit kombëtar, game number 2. Ndeshja e dytë lidhur me një rezultat i cili për shumë ishte i papritur, për shumë ishte i pritur, ka hapur një diskutim madh. Flas me trajnerin e kombëtarës shqiptare e zotin Antonis Constantinides, i cili më flet për arsyet e kësaj ndeshje. If you want to play again this game, you are going to play in the same way? No. Qofse e luan këtë ndeshje për herë dyta, do ta luajë një lloj? Of course not. And if you go in the same way, they will destroy you because they are not ready and physical and about the quality is better than you. So you have to make something else to stay near to the score and if you can't, in the end, to steal the score. Natyrisht sepse diferencat teknike, taktike, fizike janë ndryshme dhe ne duhet gjejmë mënyra të reja që të luajmë dhe të përballemi me këta basketbollistë. Unfortunately, the difference who lost and on Georgia and against Montenegro from these teams who is highest level teams, this is our real difference we have in this moment. And if we don't see and if we don't accept this thing, we will never make the difference from us to them smaller and smaller. Ideja është që ne duhet të kuptojmë të realitet dhe të ngushtojmë diferencën nga pak të afrohemi këtyre skuadrave. Gerti, kaq e vështirë është atje në parket, sepse ne e shikojmë çfarë bëjnë, si e humbin, si gjujnë 3 pikëshin, si se kap reboundin. Ne ishim jashtë atje, kishim atë entuziazmin, tifozët pak a shumë ishin afruar. Është e vështirë sepse duke pas parasysh që kushtet që ato stërviten, kushtet që ne stërvitim. Po flasim për gjithësi, nuk po flasim për lojtarë shqiptarë që mund të luajnë në njërin e jashtë apo jo. Është shumë e thjeshtë. Mund të krahasësh një ekip që luan kampionatin shqiptar me një ekip që luan kampionatin kosovar. Po e marrim afër fare. Sigal Prishtina, Vllaznia, kush do li kampion. Ose Tirana, më kupton? Është diferencë shumë e madhe. Ka diferencë. Është shumë diferencë e madhe. Ne akoma në 2016, domethënë, përveç Vllaznisë që mori një herë pjesë në Ballkan League, akoma nuk kemi një skuadër që të luajë Kupat e Evropës. Që Ballkan Liga nga niveli është niveli. Po, si vjet, po është do të themi gjë që është data 3 shtator edhe nuk dihet domethënë se kush do luajë Tirana. Duke pas parasysh që mas një muaji ti do fillosh nesër zyrtarët e Ballkan Ligës. Ndërkohë që jam informuar shumë se është ekipi që mos kanë rikthim mbrapa, mos kemi ndonjë lajm. Jo, për momentin jo, po flas për shembull për ekipin aktual që unë jam Festival Prishtina pothuajse e ka mbyllur, e ka bërë komplet ekipin. Qartë. Okej, ngelemi tek ekipi kombëtar sepse ky është fokusi. Lojtarët e rinj cilët premtojnë apo gjithmonë shkojmë kështu me këtë ide që okej, kemi lojtarë të rinj, premtojnë, kemi perspektivë, apo realisht shikon lojtarë në ekipin kombëtar cilët mosha e tyre jep garanci. Është shumë e qartë që strategjia e Federatës Shqiptare të Basketbollit, me krye presidentin Ponari, është kjo që të investohet tek lojtarët e rinj. Para 3 viteve filluam përfaqësimet në kampionatet e moshave, përfaqësimet cilat kanë qurë me 103 talentum të masin forcat me bashkëmoshatarët e tyre të Europës, edhe kjo shoshe madhe normalisht që ka zerë lojtarët më të talentum. Jo vetëm Dusha, Topalli dhe Taflaj, cilët janë një aktualitet në ekipin kombëtar dhe po japin një dorë të mirë, por dhe lojtarë tjerë të cilët unë i di shumë mirë, siç mund të përmendis disa emra, Lila, Hysa, që lymi me radhë,
se lista është e gjatë, të cilët do t'i bashkangjiten e do t'i bashkohen ma vonë këtij ekipit kombëtar, plotësojnë këtë strategji të Federatës Shqiptare të Basketbollit, që është investimi tek moshat e reja. Pa harruar asnjëherë senatorët tonë, cilët sot janë me të vërtetë baza e ekipit shqiptar. Ritheksoj, investimi me moshat e reja, me kampionatet e moshave të reja, me ekipet kombëtare të moshave të reja, është baza e kësaj punë. Nga po të marrë Taflaj, cili me 16 vjetë fjalë ishte shënuesi më i mirë në Evropë, sot është përfaqësimi i asaj që ka bën. Okej, mirë, vetëm për këtë mos më flit për ndonjë tjetër. Lilaj, po të marrë Frenki Lilaj në kampionatin e U18-s, lu me Tiranën, ka punu jashtëzakonisht mirë, 2-4, rritet prap 2-5 i gjatë, vitin tjetër pse, mund të afrohet edhe një lojtar si ai. Do jetë, domethënë, një nim tjetër edhe një tull tjetër vunë në murin e kësaj politike që po ndjek Federata Shqiptare e Basketbollit për të investuar në moshat e reja. Okej, kemi marrë një Amerikan, Broadhouse, i cili e shënoi 26 points today. Are you happy with him? E kënaqur me performancën e Amerikanit naturalizuar? I'm more happy. No, I'm not. I am happy because I saw Shestani, I saw Taflaj, I saw Ndusha, I saw Topali to start to improve game by game. Po shikoj lojtarët shqiptarë cilët të rinj, cilët i përmendi pak më parë që po përmirësohen. This is important for me. Kjo është e rëndësishme. American player, every country, let's say every day, every summer we can give him one passport. The point is what kind of players we put near. Okej, mund të marrim në një Amerikan tjetër, verën tjetër, e rëndësishme është lojtarët shqiptarë cilët janë të rinj. Are you happy with these players, with Shestani? Yes. Good symptoms? I will tell you something. I am very optimistic about some our young players. Who are them? I said them before, like Ndusha, like Taflaj, like Topali. But what happened when we finish from here? On 17th of September. What happened? Qa do ndodhi kur mbaron kjo fazë prearitore, mbaron shtatori, si do stërviten këta lojtarë? What happened from 18th of September until next summer when Constantinides come again here to start the preparation? This is one player, my friend, don't improve in 1 month in the summer in the national team. Improve and alone, because I tell them also they have to working an individual, but and the clubs that they have to help them. Një lojtar nuk përmirësohet vetëm me një muaj, po do gjatë gjithë sezonit. Okej. Shima, në fakt ju jeni kapiteni, keni eksperiencën, i shikoni këta lojtarë të ri, realisht mundet që në ndeshje, në ecurinë e kësaj kombëtare, të jenë nesër këta lojtarë cilët mund të përmirësohen dhe ndryshojnë këtë realitet? Kjo është një pyetje shumë e vënd. Se mbas asaj që ndodhi, do më thënë, mos ardhin atyre lojtarëve ekipit bazë, do më thënë, që kanë qenë, doli ky plani i dytë që kjo kombëtare, do më thënë, të hedhë bazat për një kombëtare më të mirë vitin tjetër, me prurjet e reja. Edhe këtë vit, do më thënë, si që përmendja trajneri, edhe Taflaj, edhe Shestani, mos harroni tjetër Topali, këto janë lojtarë që ma çdo lojë edhe në lojët miqësore, domethënë janë rritur si nivel. Kanë zhvilluar çdo lojë. Janë statistikat, ndeshjet janë të filmuar, janë shumë e thjeshtë për ta verifikuar. Edhe kjo domethënë kjo është gjë e mirë për neve sepse kemi nevojë, kemi shumë nevojë për lojtarë të ri, për prurje të reja, sepse thash në këto 15 vitet e fundit që unë jam në ekipin kombëtar, që nga 2001-shi, para 3 vite që ishte era fundi që ishim kombëtar, ishim po të njëjtit lojtar. Ky vit domethënë është janë futur këto prurjet e reja edhe fal domethënë kampionateve U18, U16 që janë bë. Po që problemi është që çfarë do ndodhi mas asaj, mas kombëtarës. Ky është problemi më i madh. Sa do jenë taft ato që ta mbajnë këtë ritëm në kampionatin shqiptar. Ky është problemi. We have more games. Ne kemi ndeshje tjera, e pyes trajnerin Constantinides. What do you think about other games in this group?
It's very, very clear. This is what we have to try to make it. Against Georgia and against Montenegro when we play against them. To give time also in our young players to receive experience and game by game to be better as a team. Ne kemi zhvilluar 2 ndeshje, kemi edhe ndeshjet e tjera në grup dhe këtë do të bëjmë që t'i japim lojtarëve të rinj më shumë ndeshje, më shumë eksperiencë, natyrisht dhe më shumë shpresa. Everybody have the opinion. Slovakia is the team we have to fight against them to make some wins. Çdo njeri ka opinionin që mund të zhvillojmë ndeshje me Slovakinë. But also and against Slovakia will be very, very difficult for us because we speak about one national team who is much more experienced and better than us in this moment. Njerëzit presin fitore me Slovaki, por natyrisht është një ndeshje e vështirë sepse ata kanë eksperiencë më shumë se ekipi ynë. But sure, the reason we believe we can beat them, especially here in Tirana, is not in the same level like Georgia and Montenegro. Natyrisht ata nuk janë të njëjtin nivel si Malizi dhe ekipi Gjergjisë. Nuk kanë njëjtin nivel pra Slovakët. And if you saw them and their result, it was very bad until now. They lost 30 points tonight in their home from Georgia and also 30 points from Montenegro. And we will speak about one national team who have better championship than us and have more experienced players. Por ata kanë lojtarë me eksperiencën dhe natyrisht kanë dhe lojtarë të cilët në kampionat më të mirë, por edhe ata kanë pasur rezultate duke humbur nga 30 pikë. Unfortunately, we have to be honest because you will focus only in our national team and this is normal. We saw a lot of result until now in these two games. 30 points, 40 points, 25 points. There are huge difference between the first 10 good countries like Russia, like Montenegro, like Georgia, like Belgium, with the other countries. Ne shikojmë edhe rezultatet e tjera të skuadrave përfaqësuese. Okej. Zoti Taflaj, kemi ndeshje sërish në grup, tjera eksperjenca na presin, tjera ndeshje, kemi Slovakinë, grup atë që theksoi dhe trajneri Constantinides, është një kundërshtar më i lehtë. Pavarësisht se transferi te Malizi do jetë shumë e vështirë dhe ndeshja që të presim Gjergjinë këtu në shtëpi. Unë e pash ndeshjen e Podgoricës. Dhe më thanë, unë e kam njek ekipin e Slovakisë, live, nuk është ekipi lehtë as pak. Malizi me ta ka lujt gjithë lojën me një intensitet shumë të lartë mbrojtës dhe diferenca 32 pikë në fund, nëse s'gaboj, po 32 pikë, ishte vetëm sa këtij presioni që i bani Malizi në gjithë lojën. Dhe më thanë, esenca e kësaj që desha me thanë është ekip për mostu në nënvlerësu dhe normalisht me atë që pash mendoj që është ekip shumë i organizuar dhe është i vështirë për të mujt veçanërisht në fushën e vet. Mendoj që e rëndësishme është për ekipin ton, për ne të gjithë kuptojmë që kjo punë që ka nis ka një strategji të caktuar dhe duhet të jep më tepër rëndësi unifikimit të grupi si dhe marrjes së kohës duhur nga lojtarët e rinj në mënyrë që pas një kohë të caktuar të kemi mundësi që të synojmë atë që është objektivi jonë. Po të them një detaj të vogël, noshe nuk është mirë, por nuk është mirë me thonë, por nuk është mirë edhe me në shkalu. Merre në analizë ekipin e Malizi. I kanë ardhur gjithë lojtarët që luajnë nga jashtë. Po tani pse nuk vetëm një lojtar nga 12 lojtarët, po të jap një informacion që është shumë domethënës. Ne kemi 70% të ekipit nga kampionati shqiptar. Sa lojtar ka Malizi nga kampionati Malizi? E din? Asnjë. Vetëm një. Petër Popović, është daltina 96, 20 vjeç. Petër Popović, ai djali i ri që lutet ballor, që lutet prej. Ai vogël. Vetëm ai. Gjithë lojtarë tjerë ka me rrallë në NBA, Valencia, e me rrallë, Himki, mos harrojmë Hinki Todorović,
Mirë, dakor, nuk kemi ardhur këtu tani. Gjithë janë përgjigj thirrjes të ekipit kombëtar. Imagjino një ekip janë kështu, janë ashtu, por ne çfarë duhet bëjmë mirë, çfarë duhet përmirësojmë, çfarë bëjmë ne? Dakor, se gjithmonë ne do përballemi me lojtarë të mirë. Ne we are gonna win a match or not? A do fitojmë ndeshje apo jo? Our main target is this, but you was make the same question and in the last 15 years to the other coaches this question? Of course, every coach. Okay, every coach, okay. E ke bërë të pyetje edhe në vitet e kaluara, thotë trajnerëve të tjerë, qëllimi ynë kryesor është që të fitojmë. Because, of course, you are now coach of Albania. I'm going to ask you. Of course, you can ask me whatever you want. Because too many Albanian coaches write me and say, ask him, what is the difference with the point is? The difference. The Albanian coaches, we invite them to come in every practice, okay, to follow their players, what negatives they have, how we working, but I didn't see nobody there in the practices. Okej, unë dua që ti ftoj gjithë trajnerët shqiptarë që kanë dhe pyetje lidhur me rezultatin e ndeshjes, që të vinë në stërvitje, të shikojnë dhe natyrisht që të shikojnë se si punohet, por unë nuk i kam parë. I want to make something clear because I don't want we send wrong message out from here. Unë nuk do të jap një mesazh të gabuar që këtu. I don't have problem with anybody Albanian coach. Nuk kam asnjë lloj problemi me trajnerët shqiptar. I am near to them. I am one of them. Unë jam një ndër ata dhe jam afër me ata. Okay, but if we want to help our national team, our national players, okay, we have to come closer everybody. Qofse ne duhet ta ndihmojmë basketbollin shqiptar, të ndihmojmë përfaqësuesën e basketbollit, ne duhet të jemi gjithë bashkë, të afrohemi bashkë dhe This loss tonight and this loss in Georgia is responsibility of Antonis Constantinides, nobody else. I don't want we send wrong message out. Këto dy humbje janë përgjegjësia ime natyrisht. But unfortunately, from the time when I am only 1 month here, from the 12th, I depends a lot from the Albanian coaches. Okay. Por, me që unë jam 1 muaj këtu dhe 11 muaj janë trajnerët shqiptarë, ata kanë përgjegjësinë e këtyre muajve. Because Antonis Constantinides is 1.5 months here, and they give 2 games and lost 2. But what happened in the last 15 years when we won only 3 games in 15 years? Gerti, kemi shansa ne që të arrijmë paktën të përmirësojmë rezultate, sepse lojtarë të ri më shumë eksperiencë, mbase ikën dhe pak frika ndeshjet e ardhshme, mbase dhe arrim edhe një fitore në Shqipëri që në fushën tonë që është shumë pritur me Slovakinë. Duhet me qenë edhe koshient edhe realist, domethënë për këtë grup që kemi. Mali zi Gjorgjia dihet niveli i tyre. Për sa i përket Slovakisë, pastaj është janë prapë më mirë se neve, se si edhe trajneri vi nga një kampionat shumë i fortë, luajnë ndeshje ndërkombëtare më shumë se neve, edhe kështu që për neve do jetë një objektiv shumë i vështirë. Ne në çdo ndeshje, ashtu si me Malin e Zi që luajmë sot, neve ai skautimi që i bëjmë ekipeve është gjithmonë që ne të fitojmë ndeshjet. Do të thonë se asnjëri nuk futet, pavarësisht mundësive dhe edhe gjëra si shkojnë gjatë lojës. Por që neve pikësynimi jonë domethënë ishte që ne me këtë përbërjen e ekipit që kemi mas atyre probleme që ndodhen, të arrijmë paktën një fitore në fushën tonë. Se sa do Ky do të ishte sukses. Me këtë gjendje që jemi tash në kombëtar, ky do ishte sukses. Mirë pra, zoti Taflaj, kemi këtë realitet basketbollit shqiptar, mund ndryshoj. Atë që tha dhe zoti Constantinides pak më parë, si mund ta gjejmë rrugën që ne të shkojmë te rezultatet, të shkojmë tek ngushtimi ose të afrohemi basketbollit evropian? Ajo që është plaga basketbollit shqiptar, unë kam theksuar disa herë, është shkolla basketbollit e cila na mungon. Vim nga një sistem totalitar i mbyllur, i cili deri vitet 19 nuk e ka leju shkollën tonë basketbollit me jesë. Përpara, unë kam pas muhabete me disa nga trajnerët tonë, nderuam trajnerët tonë. Por kemi pas dhe disa rezultate, edhe në basketboll. Nuk mund të themi që s'kemi qenë fare. Kemi pas një Partizan i cili vill të gjithë lojtarët e ekipeve tjera me urdhër nga lart,
ja vlen me fol fare, por që kanë respekt edhe të këtyre legjendave të basketbollit shqiptar kanë pas rezultate, por ajo nuk quhet basketboll. Harroja dhe një kohë që ne mbjellshim 7-8 lojtarë për një rotacion të shkurtuar në ekipin e Partizanit, ishte Jugoslavia, ishte në kampionin e botës, kampion e Evropës e me radhë. Mos i krahaso fare. Këtu. Çfarë do bëjmë? Tani këtu, çfarë do bëjmë këtu tani në këtë moment që jemi? Mendoj që është shif ajo, a di sa do të thonë se është ajo që tha trajneri i parë, shif e kam ndjek vetëm një, nga i herë dy. Shumicën e radhë asnjë nga trajnerët tonë nuk vinë. Nuk kanë shku për interesant ishte te kombëtarja, A din ti mendimin tem si specialist për këtu? Është fat që e kemi. Se nuk e merr vesh ai, po ta them ty. Ja përkthej. Shpresoj mos ja përkthej kush. Është fat që e kemi. Është fat, po duhet me kuptu ata që kanë nevojë për me mësu. Okej. Megjithatë, interesante është sepse tek futbolli ka filluar është Debiazi, trajneri shpresave, shkon në stërvitje, trajneri të rinjve, trajneri i para të rinjve, e kështu me radhë, që marrin të gjithë stilin e stërvitjes, modulin e stërvitjes Debiazit, e marrin dhe trajnerët e tjerë dhe interesante ishte që e kanë me detyrim trajnerët e moshave të ndjekin kombëtaren e madhe që difusin filozofin e ekipit të madh të gjithë ekipeve tjera. Nuk e di si ndodh tek basketbolli kjo. We are talking about Albanian team of football. Yes. And is all the team, the coaches, who 16, 18, 20, go to Debiazi and see the way how they coach. Is in basketball the same? This is what we try to build now in the federation. Kjo është diçka që ne po mundohemi që ta ndërtojmë në Federatën Shqiptare. For me it was very optimistic this summer. All the youth national teams start to working again. Kjo verë për mua ka qenë shumë optimiste, sepse gjithë skuadrat e moshave kanë filluar të stërviten dhe të funksionojnë. I have one plan I have to give to the federation, because also this youth national team, they can start 1 month before the games, and that's it. They have to work in all the season. Unë kam një plan të cilën do të paraqes Federatën Shqiptare të Basketbollit, dhe kjo do të thotë që për skuadrat e moshave nuk mund të luajnë në një muaj dhe stërviten para ndeshjeve dhe aktivitetet që kanë, por ai do të jetë një plan i cili do të përfshijë gjithë sezonin. And also in this moment and for the senior national team, we start one very big investigation from last summer. We're looking about Albanian players who live and play out of Albania. Kurse pika numër 2 është që ne tashmë do kërkojmë lojtarë cilët luajnë nëpër Europë nga shqiptarët, pra që luajnë në kampionate të rëndësishme në Europë dhe në botë, në kampionate të huaja. There are a lot in the USA colleges, in Central Europe, in Greece, and me and my assistant coaches, we try to make one plan how we find all these players, we check them, and if they are the right players, of course we invite them in the national team, like what happened this season with Piperai, who was little unlucky with Piperai, he was injured, with Dusha, with Kola. Ishin pak ishin pa fat me Biberin, i cili ishte dëmtuar në këtë sezon. Okay, can you keep two jobs? You are gonna train in Crete now? I like because you make me every time this question. Why not? Of course. E pyes, mund t'i mbash dy punë, një në Crete dhe një në Shqipëri, dhe më thotë më pëlqen sepse ma bën gjithmonë këtë pyetje. And because I understand you are very good journalist, I have to inform you. I'm not going to translate that. Okay. I have to inform you. When I finish my season in Rethymno, next season, after the national team, all the national teams will be working during the season, not during the summer. So I have to decide if I continue in the club competition or I stay in the national team competition, or in Albania, let's say. Already I speak with Mr. Bonari. I am really interested because I want to help
I want really to help the Albanian basketball. Of course, this is my job. To be focused and to stay only in the national team of Albania if we have one plan for the next 3-4 years. So, two job is only for the next 8 months. After, it's only one job. Okay. Për 8 muajt e ardhshëm është dy punë, megjithatë unë jam I fokusuar tek skuadra kombëtare e Shqipërisë dhe kjo është e rëndësishme. Afrim Bilali largohet nga basketbolli, një basketboll I cili ka qenë I bukur me Bilalin Shima, ke luajtur, ke pas kundërshtar, ke pas kundërshtar, bashkëlojtar. Jo, është të paktën zyrtarisht, ishte moment shumë I bukur aty që mori shiritën e kapitenit, ta dorëzoi ti. Unë Bilalin e kam pasur për mbështetje, domethënë krall djas, kur jam qenë edhe kur e kam pas bashkëlojtar te Valbona, lojtar shumë I mirë me eksperiencë, ka dhënë shumë për basketbollin shqiptar, si shumë sportistë të tjerë. Normale, kur vjen ky moment I ndarjes, domethënë është pak e hidhur, por që duhet I pranojmë, edhe kështu që Bilali ka një karrierë shumë të mirë dhe tash është afruar si zëvendëstranier I ekipit kombëtar, trajner I ekipit moshave dhe kështu që e shoh si të ardhmen e basketbollit shqiptar, ana profesionale e trajnerëve. Second coach, Bilali, a small ceremony, it was nice in this day. Unlucky day for you, but nice moment for Bilali. Usually I have very, very good cooperation with my assistant coaches, and they receive a lot of from mine as a head coach. I have to tell you, in the small period I am with Afrim together, Afrim will be one really good coach. Okej, unë zakonisht kam pasur marrëdhënie të mira me bashkëpunëtorët e mi, ndihmës trajnerët dhe gjatë kësaj kohe të shkurtër që kam takuar Bilalin, kam përshtypjen që do bëhet me një trajner shumë mirë. And if I will continue in this national team as we have the plan for the next 3-4 years, I am sure when I finish my circle here, Afrim have to be the right coach, head coach for the national team, because if there is one person who knows what exactly mean national team of Albania basketball is Afrim. Kur të mbaroj ciklin, siç e kemi planin për 3-4 vjet në kombëtarën shqiptare të basketbollit, Afrimi besoj që do bëhet trajner I parë. 3-4 years? No faster? It depends. It depends from Mr. Ponari. This thing of the federation. Kjo varet nga zoti. I am here to work. Unë jam këtu për të punuar, kjo varet nga zoti Ponari. Megjithatë, ishte një ceremoni interesante me zotin Bilali, që ka dhënë emocione basketbollit shqiptar, me karakteristikat e tij si basketbollist, thash Gertin Shimës. Bilali është një lojtar që jashtëzakonisht shumë ka përgjigj gjithmonë. Unë këto, siç edhe thash më përpara, më pëlqen me quajt senator të basketbollit shqiptar, bashkë me Gertin dhe me disa të tjerë. Kandin e Merrall janë një grup lojtarë të cilët I kanë dhënë tonin kampionatit shqiptar, edhe basketbollit shqiptar. Ajo që desha me kalu një pikë tjetër. Jo, kaloje. Mos ta harroj. Mos ta harroj, se jemi në fund të emisionit. Pikërisht. I ftoj të gjithë. Pjesëtar të familjes basketbollit, ose jo. Sportdarës basketbollit, ose jo. Të gjithë cilët janë përfshim në një farë debatit rreth kësaj ekipit kombëtar. Të krijojë një klimë pozitive rreth djemve tonë. Sepse fatkeqësisht jo rrallë shoh që mundohen me kritikuar në pozita jo reale të shnoshta. Mendoj që kemi nevojë për kthjellësi, kemi nevojë për mbështetje, kemi nevojë për motivim, që ndoshta është momenti që të reflektojmë gjithë pozitivisht dhe të japim një dorë në këtë drejtim djemve tonë. Mirë, faleminderit Ilir, faleminderit kapiten Shima. Thank you very much, Mr. Thank you. I have to thank you. Mirë, pra, ekipi kombëtar ka humbur me Malnezi. Shpresojmë ndeshjet në vijim përmirësohet loja. Vetëmi ngushëllim, kemi element cilësor, element I ri I cili premton për të ardhmen. Këtu kemi përfunduar, bashkë miropafshim. Deri javën tjetër I të kaloni shumë bukur.